Jam një zonjë nga qyteti Patosit, me që mi afti me mollaj. Kam ju në punë 4/7 të 76-ës. Baba im u donua si me agitacion propagandë politike, ka fillua pushë shumë e vogël, 15 vjeqe. Dhe në jetë më ka ndodhë shumë fatkesi, më ka vdekur burri, dhe jam vetëm unë që punoj në familje. Jam me një kredi, jam me 5 operacione, më thënë dhe ka njerës që kanë hyrë dje në punë, i ka futë partia kush i ka futur, i bëj thirje kryeministrit, ta dëgjoj këtë lajmë, dhe të vi ajo ministrja, Balluku zonja, të përballet me punonjësit e naftës, se ka njerës që janë pa bukë. Në gjithë sistemin e petrolit janë vetëm 3 gra që u kanë vdekur burra. 3 gra. Është krim, që të flakimin e në rrugë, që na kanë vdekur burrat në krye të punës. Më ka vdekur vllai 36 vjeç, në gjë fizik. Njoftimin e kam marrë nëpërmjet se isha me raport, se isha operuar nga 12 shkurt kam bërë një operacion. Të fundit më kanë marrë në telefon dhe më kanë dhënë një shoku punës që ishte eroe, më thotë tinat kanë dhënë asistent. Dhe kam pësuar një tronditje goxha të fort. Kam ardhur dhe më thoshtnin që jo po do i marri Ministria e Mbrojtjes së Rojit, jo po nuk kam gra roje, unë punoj, jam gati punoj edhe me 3 turne, s'kam frikë. Kështë që jam në pozicioni juaj? Pozicioni im është roje, thjesht roje. Vetëm kaq. Të lutemi ne da mund ta pyesë në zonjën cila është pak ai që po merr aktualisht. Edhe një herë lutem. Cila është pak ai që po merr aktualisht pas paralajmërimit pra? Vendosim nga ana tjetër edhe zonjë më dëgjon? Është po të ju dëgjuar vetëm. Po të dëgjoj, po të dëgjoj. Cila është paga që ju merrni aktualisht? Rroga ime është 270.000 lekë, përveç ushqimit, më thënë vete 370. Më thënë, kaq pa ka mu, me ndoja me një kredi që jam me 130.000 lekë, verifikohet kam një 7 milion, edhe mere me mend se qëfar mund të bëhet me tinën, që është me të verifikohet me 7 operacione, vedi mila që nuk ja delë do tina. Që që të vje dora në zemër për gratë pa bura, krye familjare, është krim. Kur këta kanë marrë punëtorë para 6-7 muaj, do me emra, me mbi emra, me fakte, si duash. Prandaj duhet të përballem të ky drejtori përgjithshëm që ka ardhur, të vit bëj prezantimin dhe të na njohin se nuk na njohin. Se këtu vin nga Tirana me motër që s'din se kanë aberin e naftës. Nuk e kanë aberin e naftës. Marrin dieta, na kthyen dhe orarin e punës nga 7-3 na i bën 8-4. Kemë një jetë që punojmë në naftë dhe nuk e di të ndryshimin e orarit. E qartë. Në rrasë se ju nuk do të keni një zgjidhje të kësaj situate, do t'i përshkallëzoni protestat tuaja edhe më tepër? Po pa tjetër, biles kjo është e pa organizuar, se më duke më shumë si jo për protest për të drejta tona që na pushuan puna, po protest për pagën, se gjova si do bëhet paga 260.000 lekë, që e gjova, nuk e di sa është sakt, po do organizohemi dhe do bëhet protesta më të forta se kaq. Më të forta se kaq. Është buka e gojës, zemra ime. E qartë, zonjë do doja të dija nëse drejtuesit e kësaj kompanie janë paralajmëruar për një protest nga ana juaj? Nuk ma merr mendja, sepse ne nuk e njohim fare për administratorin e ri që ka ardhur, se ajo zonja që ka qenë në thonë që është në një proces gjyqësor, sa është vërtet, nuk e di, më thonë që ti të bërë lajmërim. Ndo shta kanë bërë dhe unë nuk e di se rastësisht e mora vesh. Pra, ju po thoni që komunikimet nga drejtuesit e kësaj kompanie i merrni nëpërmjet e-maileve. Nuk i njihni këto persona? Jo, absolutisht. Nuk i njihni drejtuesit e kompanisë tuaj? Jo, drejtorin e ri që ka ardhur tani nuk e njoh. Paktën jo unë, po shumica e punonjësve nuk e njohin. E qartë. Nuk e di. Mund të më bëni një përmbledhje të kërkesave që ju kërkoni për zgjidhje të mënjëhershme të kësaj situate, duke qenë se jeni më shumë se 200 punëtor? Përmbledhja e kësaj është specialistët të kthehen për vendet e punës, sepse ja kanë marrë njerëz që janë marrë këto vitet e fundit, nuk e di se si janë futur, nga 2 vjetë, nga 3, nga 6 muaj. Specialistët të kthehen pozicionet e tyre dhe diçka bëhet edhe për ne që jemi krye familjare, jemi pa burra, është prioritet. Dhe nga kryeministri më duket.